Hoxh, një qoj, na shpjego rreth kësaj teme ma gjënësisht nëse ka mundësi, edhe në shtet për shembull. Dy një qoj, domethënë një çka e bëjna me hoxh, një me shtet. Që bëhet martesë. A ka mundësi ma gjënësisht për një qoj me na kallëzu? Bash pikë e qëllume se shumë po na bëhet kjo pikë na për dhoma, ku po shkojmë me bën nikah, po thojnë njerëzit pse me bëna po në shtet, po e bëjmë nikahën edhe këtu po e bëjmë nikahën. Nikah, çka do të thonë? Nikah arabisht. Në kuptimin etimologjik do thot nikah mi bashku dy sene. Dy sene mi bashkuan. Do thot kur bashkohen mashkulli edhe femna. Kurse në aspektin terminologjik nikah do të thonë kurora e cila vihet mes burrit edhe gruas, edhe ato për me pas jetën e tyre bashkëshortore, edhe më u ditë kush kanë e ka burr, kush kanë e ka grua. Ata shpikja kur bëhen se pse nikahi në shtet, a nuk mjafton nikahi në shtet, se kurora ban pjesë në atë i thojnë muamelat, marrëdhëniet ndërnjerëzore. Se Islami një pjesë është besim, një pjesë është moral, tjetra marrëdhënie shoqërore. E kjo pjesë e standardeve të shoqërisë nikahi. Çdo shoqëri e ka nikahin e vet. Po në Islam është më i vjetër. Këtë e kanë me vonesë, në Islam pinkon e Ademit alayhis salam. Nikahi si sistem rregull shoqëror. E tash nikahin secili shtet i ka me kushtet, me standardet e veta e ka nikahin. Te ne e bëjmë nikahin në shtet, e bëjmë nikahin edhe hoxha e ban. E tash edhe pikja kur bëhet pse e bani nikahin jo hoxhallar kur se ka bën shteti. Ai tjetri thot, çka jeni duke lujt kjo me këto lira, 10 lira, 5 lira, 7 lira, një umbre, një haz, një diçka. Kush i rrim mas asaj? Besimtari mas kësaj rri karakteri njeriut. Tash nikahi është një. Nuk ka nevojë mi pas dy nikahe. Ama nikahi ka pesh. Ka pesh. Pa nikah gruaja e ka të ndaluar me shku nuse. E të na nikahin në shtet plot njerëz e neglizhojnë. Mas i martohen, ma vonë dikur se po duhet dokumentat mi bën, shkojnë bën henez nikah. Mirë, tërja ditë çka u bën kjo pa nikahti? Si martu pa nikah? E kam nikahin me hoxh. Në të kundërtën, tash nevoja e popullit ton, e rinisë ton, ka qenë me dalë në Evropë, me punu. Për me bën dokumenta, me vazhdu punën, jetën atje, e vetmja rrugdalje ka qenë që martesa. Me u martu më një vajzë apo një gruje të ati venit, e cila është me dokumenta, është në shteta se ati venit, edhe ti për mes asaj me bën dokumenta dhe me vazhdu jetën edhe punën atje. Nuk e bojnë krejt prej qefit, po plot për nevojës, për dalë me punu. Çka bojnë? Dy kurora në Evropë asku nuk lejohet. Në Arabi po. Apo në Evropë nuk lejohet. Dush me morë një dokument të gjendja civile, gjendje e lirë martesore i thojnë asaj letre, dush me shku me morë, me shku atje me thonë se unë nuk jam i martum, edhe me u kurorzu atje. Çka bojnë? Shkojnë atje në gjyq, edhe thot, unë i peprishi kurorën me gruan teme, ama gjyqi nuk kanë kasht ato. Se e din se mund më kriju probleme mas. Çka thot? Ti peprish nikahin? Po. Çka keni pasoni? Këtë pasoni. Nënshkrune. Pasonia kjo, kejt, çon me nënshkruj gjyqi, se ai nuk i krijon vetvesës probleme. Edhe ti e prish nikahin atje. Kur ta prishësh nikahin, gruaja mos sa ajoqja. Ki prish nikah. Në vërtet. Kur ta prishësh nikahin, e merr gruan e çon te baba vet, më thon unë se kam këtë grua. Kjo çka jote gruaja me nuk ka. Më jo, e kam në nikahin me hoxh. Po atëre. Atëre nikahin me hoxh. Para çka cili qen ka më me vlerë? Nikahin me hoxh. Plot çka janë në për Evropë kanë prish nikahin atje në shtet. Nëse i thojmë se ki me hoxh nuk ka asgjë, ai në shtet an diçka, atëre shko ja gruën lishoj, ja shko bën nikahin edhe njerë. Me nikah nuk ka loj. Shumë i qartë. Me nikah nuk ka loj. Gruaja duhet më ditë kanë e ka burr, se pa nikah nuk e ki e grua. Në vërtet.